Ka ndëruar jetë në moshën 76 vjeqare Haji Hafizi Zaganjori, a i lindi në Shkodër në lagjën Rus, me 23 mars 1925, Haji Zaganjori ka dhënë një kontribut të çmuar në qytetin e Shkodrës, që prej riorganizimit të myftinisë Shkodër ka marrë pjesë në organizimin e punëve dhe ndjekjen e tyre për riparim dhe ndërtuar në qytet dhe fshat, si dhe me punë organizuese të përurimeve. Gjatë një periudhe të gjatë, ka mbajtur ligjërata në shumë xhamie, si në ditë xhumaje dhe për ceremoniale të ndryshme. Prej vitit 96 deri në vitin 2021, ka qenë mësues besimi në xhamin e Rusit, nga vitin 92 deri në 96 me vendim të myftijut të Shkodrës dhe të këshillit të myftinisë ka qenë emëruar në rolin e zëvendës myftijut në vitin 1996 komuniteti musliman i Shqipërisë emëron vaiz të Shkodrës nga vitit 2001 deri në 2021 ka qenë imam dhe hatib në xhamin e Rusit në vitin 2009 dekret nga komuniteti musliman i Shqipërisë ku emërohet ndihmës myftisë zonës së Shkodrës gjithashtu nga vitin 92 ka qenë antar i këshillit të myftinisë Shkodër dhe antar i këshillit të përgjithshëm të komunitetit musliman të Shqipërisë deri në vitin 2006 në vitin 2007 deri në 2015 ka qenë antar dhe sekretar i këshillit të myftinisë Shkodër nga ana tjetër ka qenë ismetari kryesor i krijimit të shoqatës si intelektualëve kultura islame DEKA Shkodër në vitin 95 dhe nga ai vit deri në 2005 ka qenë sekretari i saj gjithashtu ai ka qenë përfaqësues i myftinisë Shkodër në pajtimet e gjaçeve dhe ndalimin e konflikteve.